Në 110 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, Tirana është veshur e gjitha me ngjyra të flamurit, kuq e zi. Sheshi Skënderbej nisi të mbushej me njerëz që në orët e para të ditës. Disa të veshur me bluza të kuqe e shqiponjën dy krenare, të tjerë me flamurin ton për mbi xhupit, pozicionohen për foton në datën e shënuar. Shumë mirë. Po i pëlqen atmosfera në shesh? Shumë. Muzika në shesh ndezi dëshirën e shumë qytetarve për të kërcyer e për të dëfryer. Edhe Kosova po fesonte në shesh me ne. Na vina nga Mitrovica, edhe kena orë për këtë 110 vjetor, me festu bashkë. Të bashkuar gjithmonë të ndorë asnjëherë. Po ndoket që tash janë hala më shumë të po sa shumë duhet më dashur atë vejo. Por jo të gjithë janë këtu. Operatorët turistik tregojnë se për të shfrytzuar 4 ditët e pushimit, ka shumë nga ata që udhëtuan jashtë vendit. Kryesisht vendet e rajonit që kanë grumbulluar në mënyrë masive lëvizje me autobus, por deri në 40 autobus kanë shkuar për shembull në Stamboll. Lëvizje me autobus ka pasur deri në Paris apo në Vjenë, në Budapest. Ndërkohë lëvizjet me avion janë në Dubai, në Maldive ka pasur, ka lëvizje në vendet skandinave. Por për ata të cilët ndodhen në Tiranë, koncerti këngëtares shqiptare me fan botërore Dua Lipa do të jetë durata më e bukur për këtë 28 nëntor dhe hyrja është falas. Dhe sot në orën 19 e gjithë dita do të përmbyllet me koncertin ku do të performoj ylli i shqiptar me fan botërore Dua Lipa, por gjithashtu do të jenë dhe këngëtar të tjerë si për shembull Elvana Gjata. Thank you.